zoti kryetar, nderuar deputetun, do të bëj një paraqitje të shkurtër të nyjave kryesore të programit Qeverisë për kulturën, rinin dhe sportin, dhe me që paraqitje i debatit, kërkusi debatit e ka lidhur edhe me 100 ditëshin dhe me disa shenja themelore për punën e këto 100 ditë, por së pari më duhet bëj dy komente. E para, këshillat e institucioneve nacionale janë në diskrecionin i ministrit, do thot ministri shkarkon dhe emëron këshillat, sepse kjo i lejohet dhe i kërkohet me ligj. E para, e dyta, sa i takon përbërës këshillave, ato janë grupe profesionistësh, ata vërtet s'kan përvojë, po s'kan përvojë në një fushë tjetër, që është politika, sepse s'janë përfaqësues politik. Edhe përfaqësuesit e ministrit në këto këshilla janë profesionist. Ndërsa sa i takon buxhetit, nuk ka asnjë shkurtim buxheti për titullaret jo publik. Deri me tani, dhe ne jemi në muajin e katërt, ne kemi dhënë nëpërmjet thirrjes publike dhe nëpërmjet subvencionimeve direkte, siç e përcakton rregulloria për subvencionime, mbi 600.000 euro, ndërsa gjatë gjithë vitit 2014 janë dhënë 800.000 euro. Thotë deri në fund vitit ne do ta kalojmë dukshëm atë shifër. Çështja e debateve publike për subvencionimin e thirrjes publike që ka bërë Ministria e Kulturës është diçka tjetër, me që subvencionimet kanë qenë të orientuara në grupe interesi, në grupe të lidhura, pra s'ka të bëjmë lartësin, po ka të bëjmë më shpërndarjen, ne kemi përcaktuar kritere, cilat janë të reguluara, të nënshkruara, dhe kemi respektuar konkursin, dhe kemi shpërndar këtë shumë. Jo vetëm këtë rast, po asë një rast ne nuk do të lejojmë që subvencionimet të lidhen me një grup njerëzish, me një grup titularesh, apo me një grup interesi. Tani më lejoni të t'jap shumë shkurt disa nga çështjet kryesore të programit dhe të punës. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit do të rrisë në vijimsi buxhetin për institucionet publike të kulturës, si teatrin kombëtar, bibliotekën kombëtare, qendrën kinematografike të Kosovës, filharmonin, baletin, ansamblin e tjerë, me që ne do të ndjekim politika të tilla publike dhe kemi detyrim kushtetues dhe ligjor që të sigurojmë funksionimin dhe menaxhimin normal të institucioneve kryesore nacionale. Për të mundësuar pavarësimin financiar të institucioneve, Ministria e Kulturës bashkë me Ministrinë e Financave ka krijuar kodet buxhetore të veçanta për institucionet nacionale të kulturës dhe synojmë që kodet tilla të krijojmë edhe për institucionet e trashëgimisë kulturore për Komitetin Olimpik dhe gjitha federatat. Ministria do të ndërtojë politika raporte të sakta qarta si dhe mbështetje financiare për artistët e pavarur, duke filluar nga ato që tashme kanë arritur të ndërtojnë profilin e tyre, por duke synuar që të mundësojmë konkurrencë sa më të gjerë në këtë fushë. Kinematografia është një fushë rëndësishme për promovimin e kulturës së vendit tonë, prandaj ministria do t'i kushtoj asaj vëmendje të veçantë, duke rritur sistematikisht buxhetin për prodhimin e filmave dhe për lidhjen e bashkëpunimit me qendra si motra të vendeve të tjera, me të cilat qendra kinematografike e Kosovës mund të nënshkruaj marrëveshje për projekte të bashkëpunimit dhe të bashkëprodhimit të filmit. Ministria do t'i kushtoj një rëndësi të veçantë politikave dhe qarkullimit të librit, po ashtu do të mbështes botuesit të shoqatat e tjera nga fondi për subvencionimet kulturës, për prezantimin e panajire ndërkombëtare të librit, organizimin e panajireve të librit në Kosovë dhe në takime letrare. Qeveria do të jap fondet veçanta për teatrat e qyteteve dhe do t'i rris ato, si edhe këtë vit, në mënyrë që në gjithë Kosovën të zhvillohet jeta teatrore. Gjithashtu, bibliotekat publike do të kenë fondet veçanta për pasurimin e librit dhe buxhetin që në këtë vit është katërfishuar. Ministria do të plotësoj infrastrukturën ligjore në fushën e kulturës dhe do të punoj në reformimin e saj duke përafruar atë me praktikat më të mira ndërkombëtare të vendeve të rajonit si dhe të bashkimit evropian.
Prioritet janë hartimi dhe miratimi strategjisë së kulturës, strategjisë për trashëgimin kulturore, strategjisë për rinin dhe strategjisë për zhvillimin e sportit, ekipet për cilat janë themeluar dhe popunojnë, ligji për sponsorizime në kulturë dhe në sport, ligji për trashëgimin si dokumente të rëndësishme për zhvillimin e jetës kulturore në vend dhe prezentimin ndërkombëtar të saj. Kosova tash e disa vite prezentohet ngjarje të rëndësishme të kulturës në botë, siç janë Bienalja e Venedikut, Festivali i Filmit në Cannes, Festivali i Filmit në Berlin, Panairi i Librit në Frankfurt dhe shumë ngjarje të rëndësishme. Ne do të vijojmë të rrisim mbështetjen për prezantimin e Kosovës, si edhe në këtë vit. Në këtë ngjarje, por edhe ngjarje të tjera shumë të rëndësishme të kulturës në botë, duke shikuar këtë angazhim edhe nga prizmi për afrimit kulturës sonë me atë evropiane. Kultivimi i raporteve të veçanta kulturore dhe tjera me Shqipërinë dhe me trevat e tjera shqiptare do të thellohet. Tashmë Kosova dhe Shqipëria kanë kalendarin e përbashkët kulturor. Ministria do të vazhdojë të angazhohet për zbatimin e këtij kalendari, duke e pasuruar atë çdo vit dhe duke rritur buxhetin për aktivitetet të përbashkëta, siç kemi bërë edhe në këtë vit. Bazuar edhe në legjislacionin në fuqi, por edhe në prioritetet e qeverisë për 4 vitet e ardhshme, rëndësi të veçantë do t'i kushtohet diasporës me theks në fushën e kulturës. Përveç mbështetjes së aktiviteteve të ndryshme kulturore në diasporë, qeveria do të themelojë spaku 5 qendra të kulturës së Kosovës në vende të ndryshme të botës, me fokus të veçantë në vendet ku jeton numri më i madh i qytetarëve nga Kosova. Bashkë me Ministrinë e Diasporës, kemi nënshkruar memorandum bashkëpunimi me Ministrinë e Kulturës së Shqipërisë për aktivitetet të përbashkëta kulturore të shqiptarëve në diasporë. Pas problemeve të theksuara në projektin e mëhershëm të teatrit operas dhe baletit Ibrahim Rugova, Qeveria Republikës së Kosovës do të shpallë konkurs të ri ndërkombëtar për projektimin dhe më pas ndërtimin e ri. Ne tashmë kemi iniciuar procedurat bashkë me komunën e Prishtinës për të përcaktuar një lokalitet të ri për ndërtimin e tij në qendrën e Prishtinës. Ndërsa Teatri Kombëtar i Kosovës do të rinovohet në tërësi në vitin e ardhshëm, për të siguruar kushte moderne për punë për të gjithë artistët. Renovimi do të bëhet edhe për qëllim të modernizimit të hapësirës ekzistuese dhe funksionalizimit më të mirë të saj. Po ashtu, do të renovohet në tërësi biblioteka kombëtare, e cila ka filluar si vjet, dhe do të renovohet në tërësi Muzeu i Kosovës. Ne kemi propozuar listën me emrat të antarëve të mundshëm të Këshillit të Kosovës për trashëgimi kulturore, sepse është e domosdoshme që Kosova të ketë listën e trashëgimisë kulturore në mbrojtje, të përhershme, të plotë dhe të saktë. Pasi Kuvendit i ketë emëruar antarët e Këshillit të Kosovës për trashëgimi kulturore, do të fillojmë me njëherë puna për hartimin dhe miratimin e kësaj liste. Me ligjin e ri për trashëgimin kulturore parashihet edhe themelimi i inspektoratit të trashëgimisë kulturore, i cili do të jetë një organ mbikëqyrës për të gjitha restaurimet, konservimet dhe gërmimet arkeologjike. Roli dhe përgjegjësia e këtij mekanizmi janë përcaktuar qartë dhe mundësojnë punë efikase. Miratimi i ligjit për muzejt, i cili kërkohet për të plotësuar legjislacionin në fushën e trashëgimisë kulturore që të jetë në përputhje me akin e Bashkimit Evropian, do të hap rrugë për një menaxhim shumë efikas të muzeve, si dhe do të krijojë bazën legale për themelimin e muzeve të rinj. Qeveria po ashtu do të rrisë fondet për subvencionimin e organizatave të trinjeve dhe për aktivitetet e tyre, si promovimi edukimit jo formal, promovimi shëndetit, të artit, sportit e tjerë. Ministria do të mbështesë çdo vit me buxhet Këshillin Qendror për Veprim dhe këshillat lokal të veprimit rinor. Bashkëpunimi me organizatat ndryshme ndërkombëtare që janë aktive në fushën e rinisë do të rritet. Fokusi i veçantë bashkëpunimit do të jetë ndërmarrësia, edukimi profesional dhe promovimi i vlerave sociale. Ministria do të vazhdojë të punojë shumë për masivizimin e sportit nëpërmjet investimeve në infrastrukturën sportive dhe ne vetëm brenda këtij viti do të investojmë rreth 9 milion euro në këtë fushë, pastaj promovimit të sportit shkollor dhe universitar dhe masivizimit të sportit në përputhje me kartën evropiane të sportit dhe kodit etikës në sport. Do të mbrohet dhe promovohet autonomia e federatave sportive. Pas antarësimit të Komitetit të Olimpik të Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar dhe të 9 federatave që nga janari, përfshirë antarësimin e Federatës së Basketbollit të Kosovës në FIBA Evropë dhe FIBA Bot, po punojmë intenzivisht edhe në disa procese të rëndësishme ndërkombëtarizimit sportit, si që është dhe antarësimi Federatës së Futbollit të Kosovës në UEFA dhe FIFA.
Regjia lutem. Sa duan përfaqësuesi qeverisë. Hartimi dhe miratimi ligjit kundërdhunës në sport I ligjit për sponsorizim e ligjit për menaxhimin e objekteve sportive, si dhe hartimi dhe miratimi strategjisë kombëtare për zhvillimin e sportit janë prioritetet ministrisë në sektorin e sportit për këtë vit. Po ashtu, Qeveria Kosovës do të punojë që të funksionalizohet mjekësia sportive si një kusht shumë I rëndësishëm për zhvillimin e gareve. Ministria ka miratuar rregulloret për shpërblimet shtetërore për sportistët kulminant, ndërsa ne po vazhdojmë plotësojmë legjislacionin sekondar në këtë fushë. Ministria po angazhohet maksimalisht për fillimin e ndërtimit të stadiumit nacional të futbollit, I cili do të ndërtohet në Prishtinë, në bashkëpunim me komunën e Prishtinës, po përmbyllim procedurat e ndarjes së lokacionit, që pastaj të vazhdohet me procedura tjera të shpalljes së konkursit për projektim dhe më pas të ati për ndërtim. Ministria këtë vit ka dyfishuar buxhetin për ndërtimin e palestrave sportive në përkomuna, me qëllim të krijimit të kushteve moderne për gara sportive në shumë sporte kolektive. Tanë janë në proces ndërtimi I palestrave në Kamenicë, si Stok, Skenderaj, Ravez, Teçan, Kline, Kaçanik, ndërkash palestra sportive do të ndërtojnë gjatë këti viti edhe në Viti dhe Dragash. Promovimi I sportit në gjithë Kosovën është një prioritet I qeverisë së Kosovës, për ta bërë këtë është I nevojshëm ndërtimi poligoneve sportive për futbol, basketbol dhe volejbol, që duhet të jetë politik dhe strategji afatmesme e qeverisë. Me antarësimin e Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, janë zgjeruar mundësit për sportistët tonë. Një nga sportet ku ka interesim dhe talent është noti dhe disiplinat e ndryshme të sportit në ujë. Në këtë rrafsh, Qeveria Kosovës ka ndarë mjete financiare për ndërtimin e pishines olimpike, e cila po ashtu do tjetë në Prishtinë dhe do të bashkëfinancohet me komunën e Prishtinës. Faleminderit. Vizarimiri, të lutëm.